Marie Curie është gruaja shkencëtare më e njohur e botës moderne. Ishte gruaja e parë që kreu doktoraturën e ishte profesoreshe shkencave në Universitetin Prestigjos të Sorbonës. Ajo është e vetmja shkencëtare vlerësuar me 2 çmime Nobel në fizik dhe kimi. Për Marie Curie dhe punën e saj në zbulimet më të mëdha në fizik dhe kimi në fund të shekullit të 19 dhe fillim shekullit të 20, mund të lexoni në librin më quajnë Marie Curie, botuar nga shtëpia botuese Albas. Por jo vetëm për punën, por edhe për dilemat, shqetësimet e problemet që ndoqën pas gjithë jetën këtë zonjë, të cilën ne e konsiderojmë themeluesen e fizikës moderne. Por ndonëse kjo pioniere e vërtet e shkencës ishte ndër të paktat gra të fund shekullit të 19 që u mor me shkencë, sot në mbar botën, mira gra kanë zgjedhur të jenë shkencëtare. Sot, në ditën ndërkombëtare të grave në shkencë, Albas Media sjell urimin e 2 shkencëtareve shqiptare. Përshëndetje, unë quhem Ledja Vasjari, jam pedagoge në Departamentin e Biologjisë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Duke marrë shkas nga dita ndërkombëtare e grave në shkencë, dëshiroj të inkurajoj të gjitha vajzat të cilat kanë dëshirën për të filluar rrugën e biologjisë e të kërkimit shkencor. Është një deg mjaft e gjerë, është sigurisht një rrugë e vështirë, megjithatë unë dua të inkurajoj të gjitha vajzat që të kenë besim në vetvete, të vlerësojnë dhe të pranojnë çfarëdo lloj bashkëpunimi cilësor që u vjen gjatë rrugës së tyre. Fjala shkencë mund të duket një fjalë shumë e madhe, por të hap një sër dritarësh përpara teje dhe të jep mundësinë që të gjesh veten tënde, të zbulosh një botë të cilën nuk e kishe imagjinuar më përpara dhe në fund të rrugëtimit do të të japë një satisfaksion dhe një kënaqësi të cilën nuk do e kishe imagjinuar që do të vinte nga kjo rrugë. Prandaj ju inkurajoj që të mos dorëzoni asnjëherë dhe të vazhdoni rrugën e nisur në shkencë. Unë jam Bimoza Afizi, profesore në fizik dhe astrofizikane. 40 vite të shkuara vendosa të ndjek rrugën e shkencës fizikës dhe mund t'ju dëshmoj se çdo çast i jetës sime është jetuar me pasionin e të kuptuarit të qartë e të thellë të botës sonë. Është një rrugë që do e ndërmerja përsëri, po të më jepësh mundësia për ta rifilluar jetën. Prandaj e rekomandoj me dëshirën që të merret në konsiderat nga ato vajza edhe nga ata djemë që i pasionon shkenca. Shtëpia botuese Albas ka botuar romanin tim shkencor Infiniti Blu që i kushtohet përpjekjeve të njerëzit për të njohur të pafundmen. Prandaj këtë mesazh ja kushtoj kujdo që mbështet shkencën, që mbështet cilësinë e saj, gratë në shkencë, punën e tyre krijuese. Të japësh për shkencën do thotë të japësh për të ardhmen e jetës sonë e të planetit tonë. Dhe shkencën gratë e bëjnë paq mirë sa edhe burrat.